Përshëndetje të dashur nxënës së klasës së 8. Sot së bashku do të zhvillojmë mësimin e ri në lëndën e gjuhës shqipe. Tema e mësimit do të jetë kthimi i tekstit poetik në prozë. Në fund të këtyre dy orëve të mësimit, nxënësi një konceptin për poezinë dhe për prozën, da dhon shkrimin poetik nga shkrimi prozaik, da dhon personazhe që veprojnë në këtë tekst poetik, da dhon figuracionin popullor të fragmentit. Si dhe kthe në prozë tekstin poetik të dhënë, respekton rregullat për kthimin e vargjeve në prozë, përdor rregullat e drejtshkrimit të gjuhës. Le të shohim së bashku pak informacion rreth poezisë dhe prozës. Fjala poezi vjen nga greqishtja e vjetër poesis, që do të thotë bëj, krijoj, thurr. Poezia ndryshon prej prozës për nga mënyra e organizimit ritmik të fjalëve. Poezia si gjeni letrare sjell porosinë e poetit në vargje. Në të ndërthuren figurat stilistike letrare si që janë metafora, krahasimi, hiperbola, aliteracioni, asonanca e të tjerë. Poezia shkruhet në vargje, të cilat grupohen në strofa, por dim që ka edhe poezi që shkruhen pas strofa, të cilat i quajnë monokolon. Poeti grek Patrikios thot: poezia është një kombinim i zemrës me mendjen. Poezia krijon temporitme të veçanta dhe intonacione të caktuara. Në ndryshim nga proza, poezia është një ligjërim emocional, ku poeti shpreh në vargje gjithë ndjenjat dhe emocionet e tij. Poezia tradicionale zakonisht u përshtatet rimave dhe ritmeve, ndërsa poezia e lirë është një mendim i lirë që nuk mund të kornizohet nga një numër i caktuar vargjesh, strofash apo rimash. Në tekstin tuaj të gjuhës 8 do të lexoni me kujdes tekstin poetik të shkruar në vargje. Pasi ta lexoni atë, ju do të kaloni tek parapërgatitja, konteksti, i cili ju tregon në mënyrë të përmbledhur subjektin e këtij teksti dhe ju ndihmon që të kuptoni më tepër brendin e tekstit. Pra, më pas do të kaloni në rubrikën shkruani. Aty, apasapi jepen të gjitha apat që duhet të ndiqni për të kthyer të tekst poetik në tekst prozaik, të cilin do ta shkruani tashmë jo më në vargje, por në reshta dhe në paragraf, siç është veçantia e tekstit në prozë. Tekstin duhet ta shkruani në fletoren e klasës. Faleminderit.